Po thu, na duhet me investu. Po, ajo është parimisht qashtu, na duhet me investu. Po, shumë e thjeshtë. Po, qysh ki me investu? Me kon ki me investu? Ku ki me i marë? Ti vetë s'ki s'murësh, apo kupton? Duhesh me qatë përëndim, apo? Po, pa tjetër, po. Apo, a je nën sankcionit përëndimit? A dalje? Shti, a je se anë për nashesin. Jo, jo, je. Ata edhe në qitë situatë, kur jenë sankcione, po mundohen me të ndihmu. Po ta forcojnë shtetësin me këshillë të Evropës. Sot është era parë që shkruhet që Kosova është shtet evropian. Era parë. Na nuk e ke edhe një vërtetim që ka dalje, ekziston. E dyta, e ki, nëse do me qenë partner e aleat, e si e as partner as aleat. Në partneritet për paqe, je partner. Në NATO, kur antarësosh, je aleat. Para se me mri aty si e kur gjohiq, se s'ki kur farë mardhonje të mbrojtjes me asni priveneve përëndimore të NATO-s, duhet për toke me folj. Edhe realisht, nuk mund është me mbrojt vetën pa përëndimin. Haro atësen. Ndaj kujt? Ndaj qëfar do sulmi që mundet me të ndohet? Ndaj kujt? Që është regu edhe me banjskën. Ja, mund është, Mira, një kur të kryin të regon. Okej, qashtu. Une po të jasë real, se ti dush ki me bledikun atë armatim, një vendut me dash me ta shit atë armatim, ti halojnë atë far rrugën e tranzicionit në krim të forcave të mbrojtës. Dush trajnu për me përdojnë atë armatim? Qashtu, dush me shku me një shkollë, se sune qelë vetë, se s'ki qka. Do më thonë, s'ki, dajna shumë bazën nuk e kemi, e duhet me e mbri. Po dush me qenë me përëndimin. Na deklarativisht jemi me ta, deklarativisht. Në veprime, pa u hekë që ato sankcionet BE-s, që janë NATO, njëjt, nuk je me ta. Etash, mësimi që duhet me qenë për, se këto, që ka pëndodhë në përbo, duhet me qenë mësim për njerësëll të uthëheqin që i të vend, edhe ata cilë do të uthëheqin një ditë tjetër, është mësim me redefinu vetën shpejt, edhe me metë, kur të reshtohësh, me me të resht të taman. Me ata me cilë ti përket. Ti përket me qatë përëndim. Na, ajo është... Ne ju pëthoni se si jemi, momentalisht... Ja, me sankcione, edhe sankcione, edhe halja për në ndihmojnë, po duhet me pas tash, vend si qirim në kërkojmë, hekin një sankcione, duhet mu bisedu edhe njëherë me vendet e kuintit, me u rishiku ato kushtet cilat janë përheqjet masave në dëshkuse ndaj Kosovës, si a mundet me u rishiku, të e marë parasysh që së pëmbarët e gjithë procesin veri për nesh, po përshka në kolaps, e cili ka me shkaktu problemet siguris, sidomos në këtë situatë kur radarët e vendeve përëndimore janë tjetër ka, nuk janë këtu, po ajo që ka mundet Kosova me bo, është një, me ullë dhe një diskutim me vendet e kvintit, me kuptu cilat jenë masat edhe njëherë, cilat jenë kushtet për heqje. Nuk po ndodhë kjo, nuk po shojmë për pjeket ti. Jo, nuk po shojmë. Për me u hek, nuk kemi afat mo, na i kemi kalu Marsin që kemi folë sohere, maksimum në maj që mundet me ushty për me u hek masat në dëshku se ndaj neshë. Vode, kretar të veri, deskalimi situatës, kretar të veri, deskalimi forësa speciale. Kretar të veri, s'po të bonë, divit në arshëm. Jo, nuk, ka dalje përse, ke problem. Tash, duhet me ullë me bisedu edhe njëherë. A mendojnë vendet e kuintit, që ka Kosova hapa tjerë që mundet me ndërmarë, për që me u plëcu kushtet e deskalimit, që me pas sukses antarësimi jonë në këshillë të Evropës, për me fillu që atë rukëtim për partneritet për poqë, nuk ka NATO pa partneritet për poqë, partneriteti për poqë nuk ndohë sot e nesër, ajo është proces, edhe sot do që dojnë ata me të përshpejtu, prap ka me zgjatë, po na nuk jemi asë të i troki derës për partneritet për poqë, duhet realisht me hy shpejt me umarvesh me ta, me dalë para popullit, edhe me thonë këto jënë hapa cëllat nanë qitë situatë, e cila është tu përketsu globalisht, po i marim e hecë për para.